scuola ci dà e tu ne sai. Il programma del Lione c'è para io sto fronte con attore dona attrice ciatola Belinda Gelosce con attore e ciatas Anna e Mari Venera Genasci con attore e ciatas Brian Bettina Lunai con attore e ciatas Eugenio. Today, we are thanking each of you for your support and encouragement throughout the year. And we are delighted to have you here with us today to celebrate our students' achievements, and we hope you enjoy the show. Thank you. Good morning, everyone. Good afternoon, actually. It's 12 o'clock. I'm Tina. I want to welcome you guys all. My colleagues, I guess you want to call, Melinda from Anamalit, I'm from Orgini, Venera from the Gaia Association. We welcome you guys. Thank you for attending. Thank you for supporting your children to come here and be dedicated on a weekly basis to help them grow in their language, in their culture, in their dance ability. I will tell you one thing, I was born and raised here in America, and I wish I had something like this. I wish every day that I can say, wow, I want to learn the language. I was blessed to learn the language through my family, but not through an official school. So just know that this is here to stay, and this is here for our children, and this is for their livelihood and for you guys. Keep doing what you're doing, support your kids. We need you, they need you, and please enjoy the show. That's what we're here for. Thank you, guys. Një fillon me programin me poezi të cilat i kanë përgatitur mësuesët të gjuhës shqipe, Rita Gjokaj dhe Arnina Sukareq. Para ju është të vinë dy studentat tonë simpatik, Leona Avdio dhe Din Veshevich. Si pastyre Vincencia, Namira Perovic në këngën Mora Fjallë, e pastyre Valja Rëgoves në Kamosha, 4-6 vjeç. Thank you.
jelikož mé chlapy ty děsí. Jmenujeme ještě jo, červíny.
a parte Elena Giovai, la poesia scuola città. The bus to the Royal Shutrop and Hans Mali, who is that the night the job. Se keni ardhur të nderuar prind, kujdestar, nxënës, mësues në manifestimin e fundvitit të shkollës në Shqipëri. Së pari, duhet të falenderoj kryetarin e shoqatës Hans Malit, zotrin Albert Sanën. Po ashtu kryetarin e shoqatës Liçini, zotrin Gjemal Lanicën. Duhet të falenderoj Alba Lajf, zotrin Gjemal Zylo. Po ashtu gazetarin e minjohur, zotrin Peqersina. Dhe të gjithë dhe juve që jemi pjesë sot në këtë manifestim. Milioni që në emër të shoqatës Kraja të shprehim minjohje, admirim për të gjithë nxënësit tanë, mësuesit, koordinatorët dhe prindërit që na keni dhuruar emocione dhe krenari gjatë gjithë vitit, si në shkollë, po ashtu edhe duke përfaqësuar në manifestime të ndryshme me komunitetin tonë. Duhet të ju falenderoj përzemërsisht mësuesit, koordinatorët dhe të gjithë dhe gjithë prindërit që në ka mundësi e që në të ndihmuar në këtë shkollë. Shoqata Kraja është krenare që ka një bashkëpunim të ngushtë me shoqatën Hanë Malit dhe Uçinit dhe i premtoj se do të jemi një partneri të besueshëm në rrugëtimin tonë të përbashkët, në ruajtjen dhe kultivimin e gjuhës dhe kulturës tonë lokale. Duhet të falenderoj komunitetin tonë si gjithmonë që na mbështesin të japin maksimumin tonë. Faleminderit komunitetit dhe të gjitha bizneseve tona, si ashtë Uçinit, Hanë Malit dhe Krajës, që të gjithmonë janë pranësh në mbështesin. Edhe njëherë, faleminderit dhe miru pashin në shtatorë. Por tani ka një lajmërim për të gjithë prindërit që shkolla Shqip, regjistrimet e reja prej shtatorit, ka me qenë falas, nuk ka nevojë me marrë pagesë regjistrimet e shtatorit. Shtu që edhe njëherë falenderit edhe biru pashën në shtetohë. Kërën frutëra, dalën nga mënëstini, motërësat e bukura, shkronjesa fërëri. Mërën frutërinë, frutërinë apëtën, që të dalën në sinë, shkërën edhe në gjithë. Tirana, Prishtina dhe ma, shkupi qameria këtë ka shqiptarë.
Karina Kinoshara, Adide and Joshua Chara, to Yulia Kinney and Asuka Shigiri. Fill us through them with the beans and the promotions, traveling on the edge, and poesy which were a commitment to the Jewish people. Come
Shania Bernard, Nia Jo. Lauren Shona Me, Nia Not Ver Ne Merge, Shkonia Ne Isht E Gute Vech Per Nene E Beku. Vera Vienna Shkonia Ver. Volta dete shumë shumë. Volta bukur do sonare, cilim kënë me më kalare. Me parë në fshatë të bambuku, gjithë dhonja kishte shumë, premja kishte kjeshi, me gjithë dhonja marë një një. Shkonja zi, bashkëpunem, Shkronja gjë e bindë të fare, e s'maj motër e se s'kem qare. Nëse fillonë se për tje, që është kruze e për qoshna, shkronja se të dhej të bërë, të të dhej të gjithë në shkronja. Me shërë fillonë vetës qëpëria, Tirana ka shkronje të hë, kjo mërë e negot për në dhe, bus gjatëshime kohën mërë. Dojë se jeni duk u knaqër me përrimi, vazhdojnë me provinës për sëri. Pare ju të të gjinë Arvin Kalaba, dhe pas të tyre me provinës i pëse në mami shqipës në kërë, dhe të gjinë vajzat Ariana Tuta, Zyra Kutovic dhe Ella Guda. I dashura dhe me vidhjam në kërë, i dashura dhe për më të kam halër, se shumë i ame herë, dhe falët të nërkaj, dhe ku jam atle, gjithë një për të kujtaj, se virin të me kërë. Thank you.
Shqipet, Lenita Gjohaj dhe Arlina Sukulic, që bëjnë një punë të rikurëshën për punën Shqipe. Faleminderit për punën tuaj. Të shkojmë edhe pak me program. Para jush të të vinë zanësat Adriana Kullari, Juliana Kullani, Alessandra Mikesi dhe Adriana Tahiri. Me poezi të bukura. Dhe pas tyre zanësat Ava Kalava, Sofia Kjavullës dhe Koriana Adibahu. Pas tyre boja Adel Tendo, Sharkatën Lente, Zekerian Kjoqara. Sa e amen, sa e gjirë, sa e letë.
Ya da bugünün çok nasibi
që përmirin, shpjesë, që të përskale, a e të shëndi, bërë një punë të shëqishme, kur do të rohe, gjithmonë ishtë në rrashën, në alionë, në erë si që të të parë. Po që të të përskale, u qimë, si në mësë, me shkollë, pa përmirin, kjo shkollë nuk në me eksistuar. Përmirin, shumë të në edhe, dhe të të Thank you.